për atë të ndjetëtorisht të njësë gjithë dhota tjetër duke refuzuar tjetë pjesë e zgjedhjeve. Kam përshtypje në se kryeministri e percepton si ndoshta datë tersi, 13 tetorin. Dhe duhet ta siguroj atë edhe gjithë se e vetmja datë ndaj cilës nuk kam asnjë mundësi që të ndikoj. Dhe që shumë e rëndësishme për gjithë qytetarët shqiptar është 17-18 tetori. Kur Udhëheqësi i Bashkimit Evropian do të vendosin për çerjen ose jo të negociatave me Shqipërinë. Natyrisht edhe me Maqedoninë e Veriut. Të gjithë ne tani e kemi të qartë se me mik shumë fort provimin e qershorit e shtym për 9 tetor, për 10. Dhe është e domosdoshme që të jemi mjaft të përgjeshëm dhe të sinqert para shqiptarëve, të paktën unë si president i Shqipërisë dhe si kryetar i shtetit, por edhe zoti Rama si kryetar edhe i qeverisë edhe i majorancës aktuale, natyrisht edhe zoti Basha si kryetar i opozitës, se nëse për para kësaj date, pra 17-18 tetorit, ne nuk do të arrim të organizojmë zgjedhje gjithë përfshirëse vendore dhe njëkohësisht edhe një të gjejmë një formulë për kapërcimin e kësaj krize, provimi i vjeshtës është i pakalueshëm. Dhe në vend që ne do të kishim gjetur këtë zgjidhje më parë, që në momentin e parë që unë në 10 qershor firmosa dekretin për shfuqizimin e datës 30 qershor si ditë e zgjedhjeve, të paktën mos humbasim asnjë orë dhe asnjë sekond nga sot e në vazhdim. Sepse 17-18 tetori do ikë, do vi 19 tetori. Dhe shqiptarët në 19 tetor nuk duan të dëgjojnë justifikimet e askujt për të zhvilluar pingpongun e radhës së faj. Pra, është e qartë se vetëm datë me cilën unë nuk ndikoj dot është 17-18 tetori, sepse këtë e ka vendosur Bashkimi Evropian. Së dyti, jam fleksibël, me qënë se mund t'i ketë dalë ters në Filxhanë 13 tetori, që t'ari shikoj 13 tetori, po për para 17-18 tetori, në çdo moment, da ishi mirë pritur, po unë kam kaq po që po e pres, me shumë durim, po edhe ende me shpres, për të dhënë një zgjidhje të përgjeshme, sepse për ndryshe kjo krizë do të vazhdoj të përshkallëzohet dhe askush nuk duhet mendoj se do të dalë me kosto zero, aq më tepër ata që kanë punuar me shumë përkushtim për të gatuar këtë rëmujhane sot në Shqipëri. Një ditë më parë, gjykata shkallë së parë mbyllës ka rrëzuar kërkesën e Valbona Sakos për mandatimin e sekretarit bashkisë. Cili është komenti juaj dhe a bën nul qendrimi i gjykatës durrë të gjitha zgjedhjet ku ka pasur përfaqësues të bindjes demokratike? Çdo proces gjyqësor që vazhdon të zhvillohet është një demonstrim i rëmujhanes ligjore që për fat keq ekziston në vendin tonë dhe në shtetin tonë. Është rezultati mungesës së respektit për kushtetutën, i keq zbatimit të qëllimshëm dhe të njëanshëm të ndryshimeve kushtetuese që arritën me konsensus unanim 30 më parë. Kjo gjë u demonstrua shumë qartë që në momentin kur me një qarkore kuvendi u shpall gjoja inekzistente dekreti i presidentit dhe u dhëzuan organizata socialiste në KQZ, por edhe
u bë presion mbi një koleg zgjedhor që të interpretonte rrëzimin e kërkesës së zotit Hidajet si rrëzim të dekretit të presidentit. Duhet të kenë qartë gjithë qytetarët shqiptarë se nuk ka patur zgjedhje të qytetarëve shqiptarë, zgjedhje shtetërore, zgjedhje kushtetuese, zgjedhje ligjore në 30 tetor. Le të thotë kush të doj, çfarë të doj. Çdo shqiptar dhe çdo ndërkombëtar që na thotë se gomari fluturon, ne do të themi se kjo mund ndodhi në art, mund ndodhi në ëndra, mund ndodhi në pikturë, por ne e dimë që gomari pak në këtu në Shqipëri nuk e shqiponjë që të fluturoj. Kështu që të gjitha këto manovra, gjitha këto përpjekje, gjitha këto manipulime, gjitha këto qoka, përfshirë dhe qoka ndërkombëtare, shkojnë kundër standardeve ndërkombëtare që Shqipëria është e detyruar të plotësojë, sidomos të takon zgjedhjeve të lira dhe të drejta dhe sundimit të ligjit, që janë një standard i pa negocjushëm për të marrë provimin e vjeshtës. Duhet të përfitojmë nga momentumi mjaft pozitiv që ka arritur Maqedonia e Veriut me marrëveshjen e Prespës dhe jo të dëmtojmë edhe shanset e tyre apo të shantazhojmë të tjerët, pasi për ne ka shumë rëndësi që Shqipëria të çojë negociatat, por ka shumë rëndësi që edhe Maqedonia e Veriut të çojë të negociata, jo vetëm për shkak të fqinjësisë mjaft të rëndësishme, jo vetëm për shkak të leadershipit të shkëlqyer që ka treguar si kryeministri Zaev ashtu edhe presidenti Pendarovski, por edhe për shkak të shqiptarëve që kemi në Maqedoni, që kanë qenë një faktor jashtëzakonshëm për integrimin evropian të këtij vendi, por edhe për antarësimin e tij në NATO, edhe të cilët presin një mesazh pozitiv edhe për Maqedoninë e Veriut, pasi nuk dëshirojnë edhe ata të largohen nga ky vend, përkundërzi që duan të ardhmen ta realizojnë si qytetar evropian në vendin e tyre edhe në pran familjeve të tyre. Zoti Meta, jemi në një situatë as pat zakon. Shqiptohet kom shkruaj. Jeni ftuar për indigjes, do bëjnë pjesë? Nuk kam asnjë shqetësim për asnjë komision hetimor në Shqipëri, për asnjë gjykat, asnjë institucion drejtësie që të gjykoj veprimet e mia në Shqipëri dhe në çdo institucion që ka jurisdiksion mbi Republikën e Shqipërisë. Fare. I vetmi shqetësimi im është data 19 tetor. Ça do të themi shqiptarëve? Zoti Meta, që do të themi shqiptarëve që e kishte fajin Edi, do t'i themi që e kishte fajin Luli dhe Mona, do t'i themi që na e than ca amerikan këtë gjë dhe na futën gabim apo na gënyen ca europian që na dhan fjalën, nuk i fshihemi dot përgjegjësisë para të gjithë qytetarëve shqiptar. Mos harrojmë që për para 20 vjetë Shqipëria ka qenë para Kroacisë, përse e takon procesit të integrimit evropian. Ku është Kroacia sot? Ku është Shqipëria sot? Në rast se edhe Maqedonia do të ecë për para në tetor, atëre ku janë perspektivat evropiane të trinjve dhe trejave të Shqipërisë që për fat keq po largohen sikur të ishte ende viti 90. Zoti President, cili është propozimi juaj? Kush do mbaj përgjegjësinë? Unë jam fleksibël për ta parë çështën e 13 tetorit, me qënë se mund të këtë kiru ndjenjë e tersit për 13 tetorit. Për mua nuk ka rëndësi. Për mua ka rëndësi, për mua ka rëndësi 17 18 tetorit. Ate nuk kam fuqia su nësë njëri që të ndryshojës, përsa te ka bashkimi Europian. E thashe e, kemi futur mikë fort për të ashtyrë provimin nga qëshori, që të nabi mundësit ka lëmë vjeshtë. Nuk e ka lëmë do të provim, pa bërë zgjedhje gjithë përfshirëse të standarteve demokratike, kjo është një gjë që nuk kaloj dot. Nuk arrihet çelë negociata me qoka ndërkombëtare, vetëm me standarde ndërkombëtare, me standarde europiane. Ata që na e duan të mirën, na e kanë thënë hapur, edhe paktën unë, Edi dhe Luli, këtë gjë e dim shumë mirë. Ata si të dëshirojnë? Dëshirojnë në një zgjidhje, janë të mirëpritur në presidencë, në çdo moment unë do mbaj gjithmonë qëndrimin më të ndershëm, më të drejtë, më parimor. Duan ta zgjidhin diku tjetër, ata e dinë që është një adresë serioze ku mund shkojnë, ta diskutojnë, ta zgjidhin këtë çështje dhe unë t'u jap mbështetjen maksimale.
duan të bëjnë ping-pongun e përgjegjësisë të fajit, dakor, 19 tetori do të vi, nuk është e shmangshme. Ata takimi që keni pasur me demokratin Basha, e keni bindur atë që deri në 13 tetori? Shiko, unë jap mendimet e mia të gjithëve. Nuk imponojmë askujt në vendimet e tij. Në momentin që shkohet në zgjedhje të ligjshme, është detyra e ime të kërkoj që qeveria të japë një garanci, sepse ajo do të japë gjithmonë që zgjedhjet janë të lira dhe të ndershme, ashtu sikurse opozita duhet të jetë e përgjeshme për të marrë pjesë në këto procese demokratike. Në rast se opozita nuk dëshiron të marrë pjesë në një proces të lishëm, atëre kjo, ose opozita, fjala vjen PD, LSI, disa parti tjera, atëre jam i sigur që do të inkurajohen disa forca tjera politike që pak më të kenë kandidat në gjithë Shqipërinë dhe të regjistrojnë kohë. Faleminderit. Faleminderit.